Besoj që boshti i një fushate tashme elektorale të vetëvendosjes do të jetë veriu, edhe në këtë temë vetëvendosja do të përpiqet me mbledh sa më shumë vota. Për shkak se gjatë kësaj periudhe veriu pothuajse 3 vite të lëvizjes vetëvendosje në pushtet është temë e cila vazhdimisht ka kriju tensione, edhe kemi kaluar nga një krizë në një krizë tjetër. Tu e fillu prej vitit par, kur kanë qeveris, në shtator, kur i ka pas dërgu njësi speciale. Se ta shëngjarja po e mbulon. Po, para zhjede lokale, pa dërgu njësi speciale që pa tërmet të blokum edhe që i poshtëneshin sërb të kaju që ishin ushqime edhe furnizime. Nësot, preja të her ka fillu, edhe Albin Kurti, po besoj, ka kuptu fort mirë që kjo është tema e cila mundet sa do kudëmja rujt reputacionin në një garë të ashme elektorale. Pse mundet kemi rujt reputacionin? Për shkak se në aspektin e branqëm, në fusha tjera, në ekonomi, në shëndetësi, në arsim, në poga, do të thot është dështim total, për shkak edhe të mungesës e ekipit, nuk ka qeveri të në Kosovë. Në këtë temë ka me triumfu. Nëse ti thua, triumfon me dogmatizëm, më mashtrim se dolëm edhe këtë. Vesh kjo është një presupozim që kur s'ka bëu kur gjë. Fokus, po s'ka bëu kur gjë ky vesh ka mashtru, ky s'ka bëu kur gjë. Jo, po ky ka më. Se ky triumfon, dush për Google, qysh o ka shet, dush për Google, e po mundohet me shty. Mirë, a ka tjerë knej që ja dekonstruktojnë Dushkon për Google dhe i thonë nuk është ashtu. Gjem, unë po japi mendimin tim. Edhe unë vesh, apo mbar me pak. Po. Unë po thëmë që këtë triumfon edhe nën kushtin që në onën tjetër kërkur s'pe sfidon. Jo, nuk është. Për veriun se kanë sfidu. Nuk e ka sfidu kërkush. Shika, veriun është qështje shumë e komplikume, kështë që është pak të lash me sfidu. E komplikua pa e politika është komplikume. Fokusi i një fushatët të arshme zgjedhore të Albin Kurti do tjetë veriu dhe vetëm veriu. A për shkak se në planin e branqëm nuk ka që ka prezenton, asë shëndesin. Shëndesin mënu që tash me gleta, po mënohen do klinika, janë ka e renovojnë, diqka. Janë ka mënohen mi kry 9 km rrugë për Mitrovic. Mitrovic që është. Janë ka mënohen mi kry këto të podjeves, do të i kanë kontraktu firmat edhe ju kanë caktu kushte që gjithë qysh do të me u kry deri në janar. Në planin e branqëm nuk kanë që ka prezentujnë, edhe fokusi vetëm ju mbetet me shit palavra me dinar, me shit palavra me sovranitet, edhe këto tema tjera. Valon? Po, Albin Kurti njetë si populisti maj sukseshëm, po populistat zakonisht ka një mandate hanë qështu, e i dytë e zakonisht dëmtohet se rana që thojnë edhe në gjuhë popullore i ka kom të shkurta. Albin Kurti i ka bëtë gjithat, skalon njëri pa e rajt, edhe votusin e vetë, edhe diplomacin për endimore. Votusin e ka rajt se komishti njërzit bërgë, vëqë bërdushin e kanë shti bërgë edhe do gazetor për njëkë me pa ditë shtetit. Nuk di që ndë një kriminel apo dikush për atyne që i ka morë votat që komishti në bërgë e komi ngri zhagë, që e ka kry. Dubrova 24. E Dubrova 24. Punësime të krejtë këto, dhe me thonë që ka honë. Që ka honë, po veqë për folion, që në kom folion, halot gjithë bëllë, veqë për mënëna me rekapitulu. Albin Kurti, një taktikë kryesore e ko. Serbia, që i thëjtaj Serbia, që i jabë zërë kërë folion, e po. E është Serbia, Dinari, Veriu, edhe që se lash më bo asociacionin. Qëtë janë 4 pikat që ja i lybë në zjedhe, me mashtru dhe që të votusin, që a me thonë që është patetik nacionalist. A din kësi që rënë në Gjermëni, e bohën që jënë që kë, e shojnë dikën me komend, se a i dënë derin zjedhe, me cëla qdo gjaz dhe t'jenë dikën në fillim të turet, dhe me thonë me qëto tema me hi, nuk e lash më bo asociacioni, so gale, so sankcione, so shpullat diplomatike, na kina mi marrë për përëndimet e për Amerikanëve BES për këtë punë, dinarin këshë shpolla, a këne imë shefte që në bëqekën, aty këshë këta pëfullin, nësë pëfullim, se njëherë dëllë mefi me deputet ta, naja nalëm dinarin, tash aja nalën, nëse nalën. Edhe, rrët e qiqin e kina njëk e kina posim, po e ke njëk, po pëse se nëzone, pëse se rëthove, kështë ta me lëshu. Apo këpëtën, kjo e vërtit është ma komplikume,
për këtë mos, edhe pika e katërt do të thonë që verion që non stop çdo ditën e vetëndosjes së nin, thotë e kanë ashtri sovranitetin veri. Dinari, dinari. Minus, minus policë të Kosovës janë minus. Janë do policë aty që i rrin që pa ju thonë këfuri, apo po këfuri me syat as guxim livrit. Albini aty mund të më shku veç me ja u jep ndaj baklov për Bajram, që ja u jep këtë kroj vitokut. Se mos ka aksionin veri. Se edhe qatë kort për do vota populiste e kanë dik. Ke shefi natës me të Prishtine, tha mos ga bëni me prek verin, pa na vetë neve mo, edhe u kry kje pun. Ndërso, ku qalojnë për ime, edhe ku o vota për ime, leo, është ekonomia, që jena, qa kina ble vjetë me 20 euro, si vjetë së ne blejna me 35 euro, është energetika, që qmimi për kilovatorë, është 2 cent ma jollë se Parisi o baraz me Bruxelles. Është 21 cent. Plus 40 milion, milion a 41 so ke sot plaçka për veri që shkojnë. Dhe me këtu, këtu domi i budallokut në qeverisje, është shumë i mal, 40 milion i kivis energetik, so i ki i përnë. Aj, kur t'i janë, kur t'i janë kjo Berisha, ky agenti për gjithë shumë i Albin Kurtit e energetikës, emni shumë e pati lirë, Martin Berisha, kur t'i janë 600.000 copa dolar në për qanta, po sa jenë shku ati? Kërë hisi atina me janë 600.000, dhe vonë sot të ko kanë shku ati? Në kuf marxina korupcionit 10%, të ko kanë shku 60 milion, ose hetimit le ta vlerësojnë. Po ne dim që aty 10-20 zakonisht të shku për kësi marveshje në rëtavëli. Është arsimi. Arsimi është katastrofë, jo për shkak të fojit veç të Albin Kurti se duhet jemi, se për para janë marë qeverit e kalume ma shumë me më ndërtu infrastrukturë, jo shkolla, jo këse jo atësit si kam posa subjektet. E mund vjenë mirë se që përshamë ambasada Norvegjisë ka marru një shkollë shumë mirë malishevë që ka bo 8 milion mu marru. Edhe në Skenderaj. Edhe në Skenderaj, që jenë shumë më dirëne për... Po tash duhet me mush me profesora ato. E tash këta e në armi që si premtime. Këta e patën stafin. Po në govë që së ne krynë këtë punë, që së ne ka kryas në Prishtinë për 8 vjetë sa u konë shefë e shkullavë. Problemi tretë është ndëtësia, ku këta dojnë me ikë, vitia, zgudzëm e dollas dhe revizër, një herë e prënë ato me leptir moshne, me kravot flutër, si që ashtu i thujnë këta Jugoslove, të nëj, vitia, dul, hini, u këthy, a e albinin një tre mujë metë, si shefin i farë komisionit për gjithëshëm për shëndetësi, na u rritë qmimi i Moskav, qmimi i Borna, u heqin do Borna, u këthyn do Borna, qka së ndodhe, edhe sot i shojmë të qitë gletë që thaj liri, ajo fori, a vjetër e Komunës Prishtinës, vëndendosis, që këmë fët, që këmë fët, që këmë fët, kështë po bojna di qka. Gletë është e, mure, perde, drita, edhe koridori me epokse. Qaja është që këmë fëja. Sa të njëjtët mjekjen, Borna s'ka, bële, mutrat medicinale i kina me një komë Gjermëni të munu me dalë ta shumicën, se s'ju kanë rritë rruga si doktorrav, e kështu me radhë. Kështu që këtu e në problemet kresore. E pytja, a monet opozita? O, si ajë, si krynë kërkush. Oshtë e vërtet, oshtë e vërtet, shumë e vërtet. Blerini në shko mirë me bëmë. Po, ministrë qëndëcizmi. Po, ajë bëllë është shefi Knaufet. Qashtë është? Edhe Knauf. Po, dhe me thonë, unë e menej që opozita një me një. Opozita një me një e ka fështirë kultin e liderit që e ka ndërtu vetë vendosja me rëzu me këtë nivel të votusit dhe të dukimit për gjeshë. Jo, e kanë vështirë, ka dole. Fojnë e kanë vëtus. Jo, nuk jam vëtus pa fajnë. Nuk jam vëtus, mos mileti vëtus dvirgjere dhe naiva s'pas një kur gjo. Krejt problem ka me shkjo opozit.